Mir dita, wenn mir zu wien in der Cousine und Timme und jam Rimonda. So, da kam ne Rezept per Juve, per do Palatinka Dvogla, Englisch dirn Pancakes. Jan schon später, edet Mira, edet ohne per Veti n Stunden, os en Dielen, Jeffy Bay, da mit Oni Herren Jaft. Jan schon Mira per Neve, mat Boi, po da schon Mira jan per Fmi, e per Chata, tasch du kannst euch us bohen, se jan schon let, edet tasch dat filoim. Për bëse që nduhen sa di kam këto, duhet do mil, do sheqer, pak kryp, tomël, këto e kam edhe do gjarp, këtë gjarpën e këm shkrim për para, një ve, edhe do pluhur pjekje. Tani për dekorim edhe për këto pancakes që kam i bo, do kam i bo tjesht, do kam i bo me brënica, duhen edhe do brënica dhe dhe për dekorim do mjedra. Po këto nuk jam pa tjetër, shikoni ma mi në video që shu përqen, si mos ju përqen, në prega dhe të një veç tjesht. Tash këtë në mirë, mas pari i qes një gjys pluhur pjekje. Katër lukë sheqer. Pak kryp. Edhe i përzi mirë. Tash e qes një ve. Gjarpën. Pak tomël, edhe përzi. Ta shtomël i qesë diri sa të lot pak kyqulli, amo jo shumë, pak ma i trash duhet më konë. Qulli duhet më konë tash në ketë konsistencën, që shto? Do me thonë pak ma i trash. Tashën e këtu i fërgoj, fërterës hiq nuk i kum qi dëvaj, sepse është kësi fërtere ekstra për palacinka, po si mës keni kësi, fërterës e ju muni pak vaj mjaqit, shumë shumë pak, dhe tani mi fërgu. Tash kërë t'ja njësin mi dalë bira të vogla që shtu mundi mi këthy. Tash gjysën e brumit të këm përdor, gjysëm kam e të këto, dhe këto tash ja qes do brënica. Edhe i përzi që shto ka dalë. Edhe këto tani fërgoj. Qëto ka kanë të mërëzu për pak. Nese. Tash këto pancakes i kemi gati edhe thash t'ju kalëzoj njëherë i kom bëktu me brënica sepse brënicat shumë i kamarak edhe brënicat janë kanë shumë vitamin C dhe me thonë janë edhe shumë qneqme për që ta i përdori dhe në fund në gjysë atë qulli që met jashtë i do brënica edhe i fërgoj bashkë tani. Në fërtere one e keni patu në video gjithveç ka një luge që qëse tani bohën që shtu në këtë formën nuk bohën ta shkret perfekt rëmullakt amo në shie janë tepër të mira. Këto me brënica one i hasi her me mjart
këto tjerat që janë thjeshtë janë pakur gjohiq, këto më një hangër me shkatjum të i këtë juve, për shembl me reqel, marmolat, ose me aerokrem, ose dhe këto me mjartë syshëm të i këtë juve, për shkojnë edhe pakur gjohiq, veç ashtë të ndorë mi hangër, ju knaqin krejt. Bile më fëmijëve të vogël, shumë i ka marak. E qashtu. Shpresoj edhe sot që ju ka pëlqyer video, që do të marroni edhe ju tash me një ditë pancakes. Edhe këto si ti përgatitni mua, uni më marçoni fotot, i këshiri ju që shikeni bo. Dhe falendej shumë për shikim, inshallah mirë pafshim në misione tjera. Ciao! Që rëba pëtim ke pru lule, unë e kështë që atë kom bo. Ty mami e të paska bo. Tash ma se kene provu, që shpjo dokën? Shumë të mira. Shumë të mira. Shumë të mira.